Festa e Krishtlindjes nuk është vetëm për të krishterët në Shqipëri, por edhe për besimtarët musliman. Martesat me të krishterët kanë bërë që sot kjo festë i përfshijë të gjithë. Tash edhe Krishtlindja dhe vitin e ri, të dyja tradicionalen, po më thënë me gjelëndetit, me baklavan, me të gjitha. I bëj të dyja. Se burrin e kam ortodoks, vetë muslimane, kështu që unë jam muslimane, po edhe i festojmë edhe Krishtlindjet. Ky është një bim, nuk është djali im, edhe ky i feston Krishtlindjet sepse ka baban katolik. Ne edhe më thënë, le të themi, i shkojmë për vizita. Të gjithë kanë të njëjtin qëllim, t'i gëzojnë njëri tjetrit dhe t'i japin më shumë dashuri. Jo më pak të kujdesshëm tregojnë edhe anvisat e bashkëshortëve të krishterë. Ato bëjnë gjithçka që tryeza e festës së Krishtlindjeve të jetë plot. Patjetër, e mbushim sa që kalojnë edhe 2-3 ditë më mbrapa gatimit. Po gjelideti si tradicionale, baklavaj, këto tjerat me radhë. Për të gatuar, ma to të zakonshme, gjelidetit, baklavan. Si fund viti mo, gjithë mirat, baklavaja, shëndet lija, shëqërpare. Shketesa dhe harmonia fetare nuk janë një risi për Shqiprinë. Festat fetare janë një ndër treguesit, sa simbolet nuk krijojnë dasi, përkundrazi, i bashkojnë të gjithë.